Rudina Hajdari drejton opozitën në kuvend, reagon Sali Berisha. Opozita e re në kuvend ka krijuar këtë të enjtë dy grupe parlamentare. Në fillim të seancës parlamentare, kryeparlamentari Ruçi bëri me dije se deputetët e rinj të Partisë Demokratike do të kenë si kryetare grupi Rudina Hajdarin. Ndërsa deputetët nga listat e LSI-së e kanë quajtur të pavarur grupin parlamentar, cili do të drejtohej nga Anismet Musaj. Por në veprimin e Rudina Hajdarit një koment kishte edhe ish-kryeministri Sali Berisha. Nuk ekziston asnjë grup parlamentar i PD-s në parlament. Ekziston një statut që nxjerr jashtë partie ata që nuk zbatojnë një vendim madhor partie. Ti që bën një veprim të tillë dhe e ke votuar këtë ne në status, ti ke bërë një zgjidhje, ndaj do të marrësh dhe pasojat. Sipas ti, opozita nuk ka hedhur asnjë hap për të negociuar me qeverinë.